Ministria për të gjitha rastet ku kemi indicia apo opinioni na ka dhënë indicie se diçka nuk është në rregull, lidhur me nepotizmin, korrupsionin, klientelizmin e dukuritë të tilla, ne do të kërkojmë vlerësim zyrtar prej Komisionit për parandalimin e korrupsionit. A e shtrupi valid në këtë shtet i cili mund të përcaktoj në mënyrë ligjore, vallë ka pasur apo nuk ka pasur konflikt interesash.